Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. A i mirë? Mirë, nga na telefonon? Prej Gjenevë, Zvicra. Zvicra, mundemi edhe me të pa. Sa i bukur më rëkoke? Faleminderit shumë. Ti do të mi tregosh 10 fjalë që shprehin dashni. Shkojmë. Okay. Filloj me puthja, apo? Shpreh dashni. Puthja, po. Me porçov. Okej, ta se. Mi thonë Treta. Lumturi. Okej, e katërta, çfarë edukat? Me qena jo mirë. Me ty? Me ty. Po, me qena... Zdi, me qeni sigurt. Okej, e pesta, Me qa busqeshja. e gjashta, Që do të më konë me ta të njetën. Mi a shprit fund. e shtata, Dorë mu shëtit me ta me pasene. çfarë sa në më po? Zdi që me thonë shqip. Jo. Ato janë fjalë që i një bota, çush i bjen? Maje, dal. Nuk kujtohet. A mos po të kujtohet, qa me bo kur del mu shëtit? Kur del mu shëtit, shkon ose në restorant me ta, Okej. ose në kafe, rrim bash. Shkon të ujë në Gjenevë. E nonta, Nuk di valla. a mo problem është s'mun është me nalë telefonin pa u bodhet? Kjo 10 gjëra ose 10 fjalë që shprehin dashni, foli shumë edhe për ty. Edhe për edukatën tonë, je fantastik. Faleminderit shumë. Uroj, Edhe a e ki grun? Apo jo, a ke gru? Jo, s'kam. Uroj shpejt me pas dikane me adhon krejt që ato që i tha. O, shtiru bon ditë e sotit. Pse? Po ikin. Pse po ikin? Qa po ju bën? Do të me gjithë atën që të respekton të njetën. Do të me gjithë. E vajzat nuk po respektojnë sot? Po respekton. Po, ka që respekton, ka që nuk respekton. Qa kërkojnë? Qa kërkojnë vajzat? Kërkojnë me ju lop dashni, kërkojnë... Mirë. Shumë prej teje kërkojnë, shumë sene. Çfarë sene kërkojnë? Kërkojnë një djalë që është mirë me ta, që fol mirë, e që nuk fol keq për ta. Shumë sene masani, one kam shumë zemër. One muj edhe krejt një jo për një femër. Va. Muj edhe krejt një jo. Qysh e ki emri me të djalë? Dilan. Dilan. Po. E në Instagram qysh gjenjë këto qika? L-A L-A-N D L-A-N-D 4 I-ja. 4 I-ja. Po. Landi. Në fund 28, po. Të propozoj me thjeshtësu këtë emri në Instagram pak, që ato I-ja bilës shkurtoj. Edhe pse e ke privat accountin? A i kam privat që du mu kam privat, ama mu edhe me qitë kështu. Pa privat. Nëse mund është lutem për mu, bëne. Po. Ok, s'po problem. Të përqafi shumë, miru pafshem. Faleminderit edhe ti ashtu.